je ju jeni? Përshëndetje, jam Senad Rahmani. Vjeç? 23. O, kemi një djalë në kategorinë e mbi 23 vjeç që konkuron dhe vjen nga? Nga Kërçova. Me së merresh në Kërçov, Senad? Studion, punon? Në Kërçov studioj, gjuhën angleze, edhe kam band, jam vokalisti i bandit dhe kam ardhur në X Factor për të bërë atë që duam, të këndoj. Suksese Kërçovës, pa çfat Senad. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh dhe nga vjen? Senad Rahmani, vim nga Kërçova. Oh, nga Kërçova. Urime për komunën shqiptare në Kërçov. Rrash. Edhe ne ishim pjesë e festës. Senad, jemi par bashkë në njerë? Po, për vitin e ri, kemi kënduar bashkë. Për vitin e ri, ka pasur një band dhe unë e mbaj mend. Ke kënduar duets më duket. Po, këngën diçka më duket. E mbaj mend dhe kam përshtypjen që nuk do na zhgënjesh sonte. Ti je 23 vjeç? Po. Shumë mirë, me fjalë përfshihesh tek kategoria No Limit. Të urojmë suksese. Faleminderit. Sitting here wasting and wounded at this old piano, trying hard to capture the moment. This morning I don't know, 'cause a bottle of vodka still out in my hand, some blonde giving nightmares. I think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist, I wake up, French kiss the morning, while some marching band keeps his own beat in my head while we're all talking about all the things that I long to believe about love, the truth, what you mean to me, and the truth is, baby, you're all that I need, yeah. I wanna lay you down in a bed of roses for tonight, and I'll sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as the është prezantimi më i mirë i kësaj mbrëmje, kështu që do të them një po. Faleminderit. Senad, vazhdo, mbylli syt edhe interpreto me zemër ashtu siç bëre sot, nga unë keni një po. Faleminderit shumë. Senad, je tamam si ata rockerët, cilët flasin shumë pak me fjalë, rinë kështu si të ndrojtur, po japin fjalë me talent, kështu që urime. Po. Senat, në herë janë disa gjëra që janë të pashpjegueshme. Duhet të jesh i vërtet edhe performanca funksionon. Vokali jot është shumë i kompletuar, je pak i ngjirur, këndon poshtë, këndon lart, regjistri mesëm. Je i fuqishëm, je i bindur në atë që bën, rrymën që do tashmë e ke zgjedhur. Ke edhe një tip paksa tip i ndrojtur, kështu edhe kjo është një gjë e mirë, është një gjë e mirë. Nuk është gjë e keqe. Rockstarët zakonisht gjithmonë kështu janë, kështu që unë të jap një super mega po. Faleminderit shumë bani. Faleminderit. Shumë. Ciao. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh dhe nga vjen? Unë quhem Ester Abazi dhe vim nga Shkodra, jam 24 vjeç. Shkodra. Atëherë ti konkuron për grupin No Limit, pra në kategorinë No Limit. Shumë mirë. Atëherë, do na thuash pak me se merresh?
Un jam parukier, kam një salon të vogël në Shkodër, po. Mhm. Kjo është. Po. Shumë mirë. Pra me muzikën nuk ke shumë lidhje ose ke? E kam një lidhje. Në fakt, un në moshën 14 vjeçare fitova liceun për kanto. Po prindrit ta majtën të fshehet këtë gjë. Edhe e mas e mora dhe është vendosa që un mos nalem edhe të realizoj ëndrrën time. Okej, okay, kjo është. Kjo është ëndra jote e ndaluar apo jo? Po. Okej, okay, shpresoj që t'ju tregosh prindërve sot që ti e ke talentin, ti vlen dhe nuk është kurrë vonë. Suksese. Faleminderit. You shut it out, but I can't hear a word you say. I'm talking loud and saying much. I'm criticized, but all your bullets ricochet. You shoot me down, but I get. Prindër të Esterit. Pse ja keni fshehur Esterit dëshirën dhe ëndrrën për të qenë një artiste, ajo e ka faktorin mix. Ta dash përgjigjen besoj. Faleminderit. Ester, ëndra jote sapo ka filluar, po. Faleminderit shumë. Ester ishe pak e emocionuar. Gjithsesi un pash vlera vokale tek ty, duket që ke kënduar dhe nuk ke ndalur së kënduari pavarësisht mundësive. Kjo është një gjë shumë pozitive. Kam përshtypjen që bën punë në kategorinë No Limits dhe na duhesh, kështu që po t'jap një po. Faleminderit. Nuk ka më mirë se sa të kujdesesh dhe për imazhin tënd, edhe të këndosh bukur, kështu që i duhesh skenës, edhe unë të them po. Faleminderit shumë. Urime.